Në Shkodër u zhvillua edicioni i tretë i takimit të ndërkombëtar të bandave frymore. Në këtë organizim morën pjesë 6 banda dhe 2 kuartete, ndërsa këtë të shtun performanca e bandave u përqendrua në disa pika të qytetit. Më pas, të gjitha bandat u drejtuan në sheshin Parabashkisë Shkodër ku performuan disa pjesë të zgjedhura muzikore. Pranishëm në këtë organizim, kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci tregoi rëndësinë që ky takim ndërkombëtar ka për qytetin e Shkodrës. Atmosfera vazhdon si keni ndjerë edhe dje edhe sot është ky një takim ndërkombëtar i bandave, janë 6 banda dhe 2 kuartete që sot gjatë gjithë ditës kanë qenë dhe është një program mendoj shumë simpatik për Shkodrën, shumë i mirëpritur, krijon atmosferë, unë jam shumë i kënaqur. Mendoj që kjo është një eksperiencë e mirë e filluar që do ta vazhdojmë si tradit, janë bandat qytetet edhe të ndryshme, të Shqipërisë, janë nga Tivati po ashtu, Berati, Durrësi, Shkodra. Mendoj që është kombinimi mirë dhe shumë atmosferë krijon. Tradita, historia, trashëgimia jonë për muzikën, për artin, pa dyshim është ajo baza e asaj që krijojmë dhe shijojmë sot. Do mundojmë ta forcojmë, do mundojmë ta rikthejmë edhe më shumë traditën që kemi për muzikën. Këto janë disa ngjarje të rëndësishme për qytetin, të cilat në fakt do vinë duke u shtuar dhe mendoj se kanë vendin e tyre këtu. Shkodra është vendi i muzikës. Ndërkohë që një vlerësim ka dhe Sejmir Kalaja, drejtues i orkestrës Frymore të Durrësit. Janë emocione të veçanta dhe me të vërtetë kemi mua që e presim këtë ditën e sotme. Edhe dita na shoqëroi me atë burgerin e saj, qyteti i Shkodrës me një mikpritje fantastike. Jemi shumë të kënaqur për këtë pjesëmarrje dhe shpresojmë që këtë traditë të vazhdojë jo nër vite, por në një kohë shumë të gjatë. Me të vërtetë është një ditë shumë e bukur. Mendoj që bashkimi dhe i bandave nga vende të tjera të Ballkanit është një tregues shumë i mirë. Unë mbrëm pa takimin me drejtuesin e bandës nga Kosova, nga Malezi dhe nga Maqedonia dhe me të vërtetë është një mesazh shumë rëndësishëm për të ardhmen e rajonit tonë. Shpresojmë që muzika të përcjellë atë mesazh që për të gjithë është shumë nevojshëm dhe vendi jonë në këtë periudhë mos ka shumë nevojë. Takimi ndërkombëtar i bandave frymore finalizohet me një koncert këtë të shtunë mbrëmje në pedonalen Kolidromino.